Po, faleminderit. Tani, zona ministre, e para punës njerë, të gjitha ato që the këtu, nuk i ke për mua, por i ke për kontrolin e lartë shtetit. Dhe, në qofë se ke vrejtje për kontrolin e lartë shtetit, shumë e bën të vjen, ti thuash në një komision hetimor, ku ato letrat që mi tund mua dhe thua nuk ti jap letrat se si e kontrolin e lartë shtetit, ke detyrim ti japësh letrat, sepse unë jam më lartë se kontrolin e lartë shtetit, ne si parlament e zgjedhim atë kreu ne kontrolin e lartë shtetit, në qofë se nuk i di hierarkinë e institucioneve, dhe duhet t'i sjellësh ato letra, të vish të referosh dhe thuash edhe ti drejtën tënde. Po unë kam gjithë të drejtën e botës që kontrollin e lartë shtetit, besoj nuk e quan institucion të kapur nga opozita, se jeni zgjedh vetë. Kontrolli i lartë shtetit ka thënë e zeza në të bardhë, ka thënë gjatë vlera e kuotës të vitit 2019, 2020, 2021, për muajt e përzgjedhur për auditim, ka qenë më e ulët se kuota e miratuar. Kjo e fundit përgjegjësie drejt për drejtë e shtëpisë fëmijëve shkollorë Tiranë. Dhe akoma më e ulët, thot kontrolli i lartë i shtetit, për shkak të mos indeksimit të çmimeve, përgjegjësi kjo thot e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. E thot kontrolli i lartë i shtetit. Kontrolli i lartë i shtetit thot Kontrolli i lartë i shtetit thot, në hartimin e menus, nuk merr pjesë ekipi multidisiplinar, veprim thot në mos përputhje me kërkesat e rregullore së brendshme të organizimit dhe funksionimit. Në qovë se ju se keni lexuar dhe keni lexuar vetëm portalet, merrni raportin, lexojeni dhe kërkoni llogari institucioneve dhe radh par kërkoni llogari vetes tuaj që e keni lënë situatën në këtë derexhe. Dhe mos hajde këtu të më tregosh mua patetizma që po shikojnë fëmijët parlamentin se bëgan shumë gabim ato edukatorët qofse ju vënë shikojnë parlamentin dhe jo ato gjërat që duhen për të parë. Faleminderit kolege.